Mirë, në këto qase do doja të përshëndesja kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zotin Taulant Balla, i cili më dëgjon. Zoti Balla, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit, mirë se u gjeta. Ju shoh sportiv, komod, të vendosur në lushnje, megjithatë as pa komode ishte të ishe dje në parlament, apo jo? Çfarë është duke ndodhur në seancat parlamentare në vitin 2023? Si ndiheni të shihni kaun tjetër me kariket boshatisë? Ke qenë zënë, duke dje dhe nuk e ke ndjekur gjithë seancën, sepse në fund me shumë vëmendje madje ishte gjithçka, në fund ishte gjithçka normale, ku qofshin deputetët e majorancës, por dhe ata të opozitës, morën fjalën për diskutuar në fakt për atë çështje që duhet na bashkojë të gjithë dhe që lidhet me rrugën europiane të Shqipërisë. Ne dje kemi diskutuar raportin e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian për vitin 2022, një vit i cili në duhet ta themi të gjithë, dhe shkon më shumë se ku do tjetër këtu në Euronews, në fakt, që ishte një vit që Shqipëria shënoi disa hapa të rëndësishëm historik. Nuk bëhet fjalë vetëm për faktin që në korrik të vitit 2022 Shqipëria mori miratimin e fillimit të bisedime për antarësin dhe zhvilloi, le themi, ata që quhet konferenca e parë ndërqeveritare. Por ishte gjithashtu viti që u mbyll edhe me një domethënie të rëndësishme në këtë rrugë, këtë aspirat të shqiptarëve për antarësin Bashkimit Evropian, kur për herë të parë në historinë e Bashkimit Evropian u zhvillua një samit jashtë BE-s dhe ai samit u zhvillua në Tiranë, samiti mes BE-s dhe Ballkanit Perëndimor. Pra, nëse do të zgjidhja dy momente historike të vitit 2022, janë këto dy, por në fund fundit duhet të ndajmë edhe me qytetarët që na ndjekin faktin se edhe viti 2023 ka filluar me, do t'i quaj unë, disa suksese në këtë proces të antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Spari fakti që procesi screening, pra ai që para përgatit mbajtjen pastaj të konferencës dytë ndërqeveritare, pa kur fillojnë negociatat, ka mbaruar për klasterin e parë, ose që janë ato që quhen thelbesore, pra kapitulli më të rëndësishëm, dhe jemi në atë fazën që përgatitet raporti, i vjen Shqipërisë, pastaj i shkon vendeve anëtare. Është një proces do quhet i koklavitur dhe birokratik, por është i domosdoshëm sepse duhet ta themi me zërin lart dhe duke qenë krenar për vendin tonë që Shqipëria po ecën me një shpejtësi të ndryshme, më të mirë dhe më të madhe se sa një pjesë e vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor në këtë proces. Për të mbetur tek realizimin e kësaj. Për të mbetur tek parlamenti, a keni një koment për akuzat ndoshta deri diku që zonja Nikola urdhërohet me telefon nga Taulant Balla për të marrë vendime, a keni një koment për birbilat që nuk pushojnë në kuvend gjatë kohës që tentohet të flitet, edhe për një sër përjashtimesh që javë pas jave vijnë nga ana e opozitës? Si ndjeni ju si kreu i grupit parlamentar socialist? E para duhet të themi që kuvendi i Shqipërisë është duke funksionuar normalisht. Dhe këtu ka një merit veçantë kryetarja kuvendit, e cila është natyrshëm mbi palët për shkak të funksionit që mban, edhe pse është antare grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kjo nuk e ka penguar as pak që ta kryej këtë detyrë mbi palët në përpjekjen për qenë një ur lidhse dhe për të realizuar, do të thoja unë, edhe çdo lloj forme dialogu mes palëve, sepse në fund fundit rolet tona në kuvendin e Shqipërisë nuk i caktojmë ne. Ato na i kanë caktuar njerëzit. Pra na i kanë caktuar zgjedhësit tan në 25 prill të vitit 2021, ne duhet jemi në shumicë, një palë tjetër duhet jetë në pakicë. Për sa i përket zhvillimeve në kuvend, besoj që ju jeni edhe ata që na ndjekin janë të bindur maksimalisht se ajo që kanë parë qytetarë shqiptarë ose le të themi përpjekjet për penguar kuvendin nuk lidhet me diçka në kuvend. Por lidhet me një hall të brendshëm
të Partisë Demokratike, sepse ata janë të qartë, shko, ata nuk i lënë mend hamendësimeve. Ta thonë troç, halli jon, tha njëri aty, ta është gjyqi, nuk është kjo puna. Dhe natyrshëm palët kanë një çështje të brendshme, është një divorc ose një bashkim, është një konflikt i vogël në familjen e parti, apo i madh në parti, familjen e Partisë Demokratike, po ne nuk mund dhe nuk duhet të ndërhyjmë. Pse duket se ka të vështirë thuajse të pamundur Partia Demokratike të plotësoj atë kërkesë të saj për të pasur një komision hetimor për çështjen me Gonigal apo për çarterat dhe fluturimet? Kushtetusja kërkon një rishikim të ligjit për komisionet hetimore. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të ndryshojë dhe pse nuk realizohen këto komisione që kërkon Partia Demokratike? Ju thatë që gjykata kushtetuese ka marrë një vendim. Dhe ju e dini fare mirë dhe qytetarët e kuptojnë fare mirë që vendimet e gjykatës nuk diskutohen. Ka ikur koha, ishte para 10 ditesh, ku në Shqipëri dikush që ishte kryeministër nuk zbatonte urdhrat e prokurorisë, nuk zbatonte vendimet e gjykatës. Por demokracia është një sistem ku kemi pranuar gjithë një ndarje të pushteteve dhe ku pushteti gjyqësor është një pushtet i pavarur, vendimet e të cilit janë të detyrueshme për të gjitha pushtetet e tjera. Dhe në këtë këndvështrim, ne kemi një vendim gjykate. Rasti e bën që kemi një vendim gjykate, për shembull, për shfuqizimin e aktit normativ për çmimet për vendosjen e një, do ta thoja unë, kontrolli mbi çmimet e ushqimeve bazë, më njëherë pas fillimit të luftës, se sot jemi fiks një vit nga agresioni pa justifikuar Rusisë. Të lutem, më qëndro te komisionet që kërkon PD-ja më shumë. Ta mbaroj. Po, okay. Okay, po ma thuaj atë. Dhe lufta shkaktoi atë inflacionin i luftës Putini, shkaktoi rëndësishme, ne morëm një vendim që të vendosim një kontroll që çmimet kanë një prag për të cilit nuk mund shkojë. Okay. Gjykata kushtetuese e shfuqizoi. Dhe ne tani themi që nuk e pranojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, e njëjta gjë është për rastin që flisni. Pra ka marr gjykata thotë parlamentit, shkoni në punë dhe ndryshoni ligjin. Dhe pasi ndryshoni ligjin, keni mundësi të vazhdoni me ecurin normale. Dhe ne do ta zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Po, të lutem, ma shpjego pak, çfarë do ndryshojë? Për rastin e komisionit hetimor. Po, po, për këtë. Çfarë do ndryshojë që të realizohen këto komisione? Pra cilat janë ato pika që ndoshta ndryshojnë për në të ardhmen? Shko, tani unë jam i gatshëm që të rinë këtu 2-3 orë së bashku dhe të ju shpjegoj cilat janë vendimet e gjykatës kushtetuese, se janë 6 vendime që kanë të bëjnë me çështjen ose organizimin e komisionit hetimor në kuvend. Ajo që mund të them sot është i bëj një apel opozitës që e presim që nga 23 janari të sjellë emrat për anëtarët e këtij komisioni të posaçëm. Por ndryshimin e ligjit për komisionet hetimore. Mund kishte përfunduar puna nëse do të kishin sjell emrat, sepse nuk mendoj që do duhet një kohë gjatë, po të kemi parasysh që vendimet e gjykatës kushtetuese janë të qarta. Mirë, ndalemi në çështjet e drejtësisë që duket se prekin qoftë opozitën, qoftë mazhorancën kur bëhet fjalë për situatat caktuara. Ju keni ngritur zërin fort në fakt edhe në bisedën e fundit që kemi pasur bashkë, kemi folur për 21 janarin, provat e reja e të tjerë me radhë. Megjithatë, jo më larg se 48 orë më parë Meta ishte në SPAK për çështjen e Cez-Dias, e po ashtu jo më larg se dje, zoti Arbena Metaj pati komente të shumta në studion televiziv me Blendi Fevziun për një çështje që i takon pikërisht SPAK-ut edhe drejtësisë shqiptare. Diçka që më bëri përshtypje dhe dua t'ju pyes ju personalisht nëse ndani të njëjtin mendim si kolegu juaj zoti Ametaj, është a e bën rama gjyqtarin në Partinë Socialiste? Tani të filloj të përgjigjem një nga një çështje që ngritet. Përmendët çështjen e 21 janarit dhe dua t'ju them që unë mbështes tërësisht kallëzimin penal të bërë nga familjarët e dëshmorëve të 21 janarit. Edhe shpresoj që prokuroria në të dyja institucionet që përfshihen, kallëzimi është bërë në SPAK, ka një hetim në prokurinë e Tiranës, prokuroria të mos bëj ping-pong në këtë çështje. Nëse ka prokuroria e Tiranës, prokurori apo prokurorët fjalë duhet të bëjnë ato veprime hetimore të cilat janë të detyrueshme për shkak të provave të reja që janë depozituar.
dhe në rast se dhe unë jam i bindur se ekzistojnë të gjitha mundësit për shkak se personat në akuzë, ndërta ish kryeministri i vendit Sali Berisha, hynë në jurisdiksionin e prokurorisë speciale antikorrupsion, atëherë duhet që kjo çështje t'i kaloj nga prokuroria e Tiranës, prokuroria e Tiranës të shpalli mos kompetencë dhe t'i kaloj SPAK. Përsa i përket çështjes tjetër që përmendët, skandalit më të madh financiar, të abuzimit financiar me paratë shqiptare, që është privatizimi i kompanisë OSSH tek Cez, dhe më pas historia e Cez-Dia, e cila ju di, me që po flisim për komisionin hetimor, ka pasur një komision hetimor ku vendi për këtë çështje, i cili në mars të vitit 2017 ka konkluduar me një raport, të cilin jam i gatshëm t'u vënë në dispozicion, i cili është depozituar prokurorisë, dhe në atë raport të atij komisioni hetimor parlamentar ka plot të dhëna shumë interesante se si u bë privatizimi, se si u shit një aset publik shqiptar pa bërë një inventar dhe pa ditur vlerën reale, se si u paguar rishfeti dhe është nga ato rastet, do t'i quaja unë, shumë të pastra dhe flagrante, se si rishfeti u pagua në mes ditës në Tiranë nga një bank e nivelit dytë, ku një person i cili ende lëviz lirë shumë, jo në Shqipëri, por në Kosovë, Noel Nikalaj, po pra e thash emrin, Noel Nikalaj, i cili si pas asaj që kemi gjetur në Komisionin e Timor Parlamentar për çështjen e përvezimit të OSSH-s të kompania Cez, rezulton të këtë qenë edhe me komunikimet, me e-mail, me telefon dhe me gjithçka tjetër, do të këtë qenë personin i cili ka bërë, le themi, sekserin mes kryeministrit të asaj kohe, familjarëve të tij dhe kompanisë që fitoi privatizimin e kompanisë OSSH. Prandaj, kjo është një çështje që unë mendoj që është një prej sfidave të mëdha të luftës kundër korrupsionit në Shqipëri dhe që besoj e shpresoj që do të hetohet. Dhe ndërkohë që ka qenë, sikurse anoncioni ju dhe në atë stritshën poshtë, çështja Cez-Dia, ku ju e dini fare mirë ose në kuptimin tua kujtoj shqiptarëve çfarë ka ndodhur. Kompania Cez ishte kompania që shpërndante energjinë elektrike tek konsumatori. Dhe kishte shumë konsumator të cilët nuk shlyenin detyrimet faturat energjisë elektrike. Okay, pra dhe bëjmë blenja. Ndërtoi shumë kompani shtetërore, po shumë e bukur. Ishte shumë kompani shtetërore dhe u krijua një kompani Dia, e cila mblidhte detyrimet, por që nga detyrimet që mblidhte 50% i mbante për vete. Dhe kujt jam mblidhte shtetit. Korrupsion më të pastër se ky nuk ka dhe unë besoj e shpresoj dhe ju e dini që ka një person pas duke vuajtur dënimin i cili gjithashtu mund të merret pyetje dhe të sqaroj këtë çështje. Mirë, ndalemi tek pyetja që ju bëra. Nëse ndani të njëjtin mendim si kolegu juaj Ahmeta sa i takon kryeministit Rama që duhet bëj punën e kryeministit dhe jo të gjykatësit, a e bën Rama rolin e gjykatësit në PS? E para është që unë nuk e di kontekstin në cilën e ka thënë zoti Ahmetaj, sepse nuk e kam ndjekur. Ajo që mund të them është që Edi Rama, kryet Partisë Socialiste, prej ditës së parë, dhe që në fakt gjithë Partia Socialiste gjithmonë ka mbajtur një qëndrim që është tetë i qartë, që Partia Socialiste nuk është zyrë avokatie për askënd. Ky është qëndrimi juaj, ky është mendimi që ju keni. Kështu që në këtë aspekt është diçka dhe kjo është publike dhe kjo është me fakte. Dhe ju keni parë që gjithmonë dhe ju mbani mend kush është dallimi mes Partisë Socialiste dhe kundërshtarit tonë. Sa herë që ngrihej një akuzë mbi një deputet apo kryebashkiak të Partisë Demokratike, Partia Demokratike bënte gavetën dhe i çonte ushqimin atij personit tek mbani mend një rast flagrant kur shkonte lulëzimi, pastaj Saliu, pastaj me radhë që Zoti Balla, nuk dua të dal nga tema dhe dua të bëj edhe dy pyetje, dua të përfitoj nga rasti që jemi bashkë. Po këtë do t'ja sqaroj se e kam qartë që nuk e keni ndjekur. Lëvizja Socialiste për Integrim, pra Partia e Lirisë sot, asnjëherë nuk e akuzon Ahmetaj për shkak se unë nuk kam firmosur, tha Ahmetaj dje. Dhe Partia Demokratike gabon kur më akuzon për çështjen e incineratorëve sepse unë nuk kam firmosur. Në këtë rast, Partia e Lirisë bën një opozitë. Ministria e Financave nuk ka qenë për shkak. Ja ta sqaroj. Partia e Lirisë bën një opozitë normale, Partia Demokratike deri diku gabon. Në gjykimin tuaj, kush e bën opozitën më të mirë, Partia e Lirisë apo Partia Demokratike? E diferencon opozitën?
Shiko, tashi e para është Saliu dhe Iliri janë bashk. Nuk janë ndarë më. Vetëmja gjë që janë ndarë është përkohësisht logoja e subjektit, por ata kanë prej kohë që mendojnë dhe veprojnë një lloj. Kështu që mua pak nuk më bën as pak përshtypje se kush e bën më mirë, kush e bën më keq. Në fakt, ajo që është halli më i madh i opozitës sot, nëse të bëj analistin dhe jo kundërshtarin, është janë ta dy, Saliu dhe Iliri. Për mua si kryetar grupit parlamentar të Partisë Socialiste, apo si një antar i Partisë Socialiste, i thjeshtë, është një fat i madh që ne kemi kundërshtar Saliun dhe Ilirin. Për Shqipërinë dhe shqiptarët është një fat i keq që këta dy kanë marrë peng opozitën në vend. Mirë, një çështje tjetër për cilën do doja të ndaleshim ka të bëjë pikërisht me një deklaratë tuaj sa i takon 3 marsit që mund të sjellë ndryshime. Ju that është fat i madh që kemi Berishën dhe Metën përballë. Nëse 3 marsi po themi vërteton diçka të kundërta, do të ishte një problematik për ju, dhe çfarë mendoni për akuzat se jeni duke mbajtur peng vulën e Partisë Demokratike? U akuzuat edhe sot nga Berisha për këtë. Po mirë, nëse ne do të kishim, nëse ne do të ishim kaq regjimi do të kontrollonte gjithçka, mendoj që do të kishim qenë shumë më të interesuar që gjykata kushtetuese mos merrte i vendim 8-1 për çështjen e kontrollit të çmimeve të ushqimeve bazë për njerëzit, se është një prej atyre gjërave që ne kemi bërë me bindje. Pra, kemi vendosur që ditën e parë të luftës që të mbrojmë ata që dëmtohen më në mënyrë më njëherëshme nga efektet e luftës. Dhe po të kontrollonim ne gjykatat dhe po ta kontrollonim gjykatën kushtetuese për shembull, do ta bindnim gjykatën kushtetuese që të mbante anën e popullit dhe në fakt, gjykata ka vepruar mbi bazën e jurisprudencës së vet, pra mbi bazën e parimeve të veta mbi të cilat funksionon, edhe pse nuk është i vendim që ka pëlqimin e popullit, sepse populli do donte që gjykata të kishte marrë vendim që ti mbronte të varfrit nga çmimet e larta, por gjykata ka vendosur mbi bazën e parimeve të vet të Adam Smithit dhe të funksionimit të parimeve të tregut. Kështu që në këtë aspekt, nëse do kontrollonim gjykatat, do kishim marrë këtë. Kështu që harrojeni këtë histori që ne mund të ndikojmë në vendime gjykatash, por ju e dini, domethënë ky është modeli që funksionon Saliu. Saliu asnjëherë nuk e ka fajin vet. Fajin ja kanë të tjerët. Prandaj ne kemi thënë që herët fajin e ka Saliu. Dua t'ju bëj edhe një pyetje të fundit në lidhje me një deklaratë fort që bëri ky që ju përmendët, Berisha, sa i takon ndarjes nga jeta të vajzës kenjane për cilën është diskutuar shumë në Shqipëri. Vrasësit e vajzës kenjane fshihen në qeveri. Personalisht, zoti Balla, jeni kujdesur të zbuloni diçka më tepër rreth asaj që mund të ketë ndodhur, sepse është një çështje për cilën është diskutuar shumë politikisht, po edhe ndërkombëtarisht. Është një, shikoni, ka disa elementë. E para herë ajo, Saliu është një mashtrues ordinerë, që nuk më vjen keq ju argjoni edhe sekonda që i referoheni. Por për ne shqiptarët, që krenohemi me qasjen tonë që shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut, rastin fjalë është një rast tepër i rëndë, ku të gjitha strukturat shtetërore, policia, shtetit, prokuroria duhet të bëjnë hetimet të thella dhe të konkludojnë dhe kushdo që është i përfshirë në humbjen e kësaj jete të pafajshme, ne drejtësia të bëjë detyrën dhe të çojë para ligjit. Pastaj ju e dini fare mirë, ai katrani me boj edhe një rast të rënd, tragjik, mundohet ta përdori për qëllime politike, apo për të bërë pjesë kundërshtarin. Por ajo që mbetet është, do ta thoj on, apeli i nënës, i familjarëve të vajzës dhe të gjithë publikut shqiptar, të cilët besoj mendojnë si unë, se duhet i shkohet deri në fund dhe kushdo që ka marrë pjesë, është përfshirë në këtë akt të rëndë që i mori jetën një vajze e cila kishte ardhur në Shqipëri për një jetë më të mirë nga vendi vet,
duhen dënuar maksimalisht. Nga e fundit, nga pamja që keni pas jush, natyrshëm më lind pyetja, duke qenë se ka përmendur edhe kryeministri çështjen e dardhave. A ka shumë persona që janë dardha pas shpinës së kryeministrit Rama dhe apo kërkon Partia Socialiste të pastrohet nga këta persona? Poshtë në fund të kësaj kodrine të bukur nga Ardenica është fusha më pjellore e Shqipërisë, Muzeqeja, ku bëhet gjithçka. Domate, kastraveca, çdo lloj perime, madje edhe rushi po bëhet në sera dhe është shumë i mirë. Do pastrohet? Ndryshohet her pas here? Partia Socialiste është e vetmja forcë ndryshimi në Shqipëri sot. Dhe që forca e ndryshimit Partisë Socialiste është si nga brenda, po dhe nga jashtë. Sepse është forcë ndryshimi brenda vetes vetë, por është fuqi ndryshimi duke sjellë Shqipëri që nga viti 2013 plot reformat rëndësishme dhe plot zhvillimet rëndësishme. Okay. Megjithatë, ju e dini që ne jemi të parët që nuk jemi aq të kënaqur me punën tonë dhe ky është avantazhi që kuptojmë gjithmonë që çdo vështirësi është një sfidë, por është një mundësi për të përmirësuar dhe në këtë kënd vështrim ne do të vazhdojmë të qeverisim vendin. Në 14 maj do të jetë përgjigje radhës për gjithë ata që i kemi përballë. Faleminderit shumë zoti Balla për kohën tuaj. Ju përshëndes. Edhe ju ftoj të vizitoni Ardenicën. Faleminderit.